Pas një mbledhje që zgjati rreth 4 orë, kryesia e Partisë Socialiste vendosi që zgjedhjet për krejun e PS-s në Tiranë të mbahen në datën 3 mars. Forumi më i lartë vendimarrës i Partisë Socialiste pas kongresit dhe asambles kombëtare vendosi që përballë njëri tjetrit në kryeqytet të konkurrojnë dy kandidatët, Sajmir Tahiri dhe Ilir Zela. Në garën për krejun e Partisë Socialiste për kryeqytetin ishin disa kandidatura mes të cilëve deputeti Andis Arasani, Ilir Gjoni, Erion Braçe e të tjerë. Por pas konsultave të vazhdueshme me krejun e Selis Roz dhe me strukturet e partisë, ata vendosën të tërhiqen nga gara. Zgjedhjet për drejtuesit e PS-s në disa zona mes të cilave edhe Tirana ishin përcaktuar që të mbaheshin me datën 20 shkurt, por gjatë mbledhjes së kryesisë mësohet se njëri prej kandidatëve, kryetari i komanduar i Degës së Tiranës Sajmir Tahiri, kërkoi shtyrjen e zgjedhjeve për ditët e para të marsit me argumentimin që kandidatët të kenë kohën e mjaftueshme për të shpalosur platformat e tyre. Gjatë mbledhjes së kryesisë, sekretari organizativ Blendi Klosi informoi mbi situatën zgjedhore brenda strukturave, duke u përqendruar në 117 njësi vendore, ku ende nuk janë zhvilluar zgjedhjet e brendshme në parti. Sipas njoftimit të shpërndar nga zyra e shtypit e PS-s, bëhet me dije se zoti Klosi mëtej informoi se ky proces në tërësi do të përfundojë brenda datës 15 mars, afat i cili u miratua në unanimitet nga kryesia e Selis Roz.